Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Prokuroria e posaçme i ka dërguar shkres kuvendit për ndryshimin dhe autorizimin e masës arrest shtëpie, për krye demokratin Sali Berisha, mësohet se SPAK në shkresën e ti kërkon ndryshimin e masës nga detyrim paraqitje në arrest shtëpie për Sali Berishën. Prokuroria e posaçme kërkon arrest shtëpie për ish-kryeministrin Sali Berisha, i cili është akuzuar për privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Në një shkresë të firmosur nga kreu i SPAK-ut Altin Dumani, i është dërguar kryeparlamentares Lindita Nikolla, ku kërkohet që Berishës të hiqet imuniteti për të hapur rrugë caktimit të masës së arrestimit. Shkresa nga SPAK është dërguar para ditën e së martës në zyrën e Nikollës. Kjo e mbështetur në nenin 73 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, që thotë se deputetët nuk mund të arrestohen apo të hiqet liria pa autorizimin e kuvendit. Ju përcjellim kërkesën për dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë për arrestimin apo heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurisë personal shtrëngues nga ajo e detyrim për t'u paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimit të daljes jashtë shtetit me atë të arrestit në burg apo arrest në shtëpi. Heqja e imunitetit të deputetit Sali Berisha kalon në Këshillin e Mandateve dhe Imunitetit dhe më pas kalon në seancën plenare për votim. Berisha vihet në dieni dhe mund të paraqitet para këshillimit, por kjo nuk është e detyruar, pasi ai mund të përfaqësohet dhe nga avokati mbrojtës. Një tjetër mundësi është edhe dorëzimi vullnetar i mandatit, çka do të bënte të panevojshme mbledhjen e Këshillit për rregulloren, mandatet dhe imunitetin, më pas kuvendi vënë në dieni prokurorinë e posaçme dhe i hapet rruga komunikimit të masës së sigurisë së arrestit. Në rast të heqjes së imunitetit të deputetit për Sali Berishën, pritet të komunikohet masa e sigurisë shtrënguese arrest në shtëpi. Kjo për shkak të moshës. Të gjithë personat që janë mbi 73 vjeç sipas ligjit nuk mund të mbahen në qili. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar për herë të parë pas kërkesës së prokurorisë së posaçme SPAK drejtuar kuvendit, ku i ka kërkuar autorizim për vendosjen e masës së sigurisë arrest shtëpie në lidhje me dosjen e ish kompleksit Partizani. Gjatë konferencës për shtyp, Berisha nga Selia Blu shpreh se do të respektojë vendimin e kuvendit, i cili së shpejti pritet që të mbledh Këshillin e Mandateve. Ish-kryeministri Sali Berisha deklaroi se do të respektojë vendimin e parlamentit pas shkresës së dërguar nga kuvendi nga SPAK për të autorizuar ashpërsimin e masës së sigurisë nga detyrim paraqitje dhe kufizimin për të dalë jashtë vendit në arrest shtëpie. Edhe pse e cilësoi si një vendim të diktuar nga kryeministri Edi Rama, Berisha thotë se tashmë janë respektuar procedurat dhe gjithçka është në dorën e parlamentit. Për sa i përket konsistencime ndaj propozimit të vitit 2012, ajo qëndron plotësisht. Unë jam që deputetët të mos kenë asnjë lloj dallimi nga qytetarët e thjeshtë në kushtetutë. Kështu që kjo është një veprim, një gjë kërkesë krejtësisht normale. Parim jam 100% dakord. Nuk duhet ketë për deputetët mbrojtje. Ajo është mbrojtje e parlamentit. Unë kam mbrojtur parlamentin, s'kam mbrojtur Sali Berishën. Edhe nëse SPAK e vendosë shpërsimin e masës së sigurisë, Berisha tha se aksioni i opozitës në parlament nuk do të ndalojë. Për sa i përket opozitës, të garantoj se asgjë nuk ndalon dot betejën e saj pa kthim gjerë në fitore. Ajo do zhvillohet në çdo skaj dhe shqiptarët e shohin këtë si një përpjekje tjetër për të dëmtuar opozitën dhe për ta çaktivizuar atë, por e kundërt ta do ndodh. Ky është një frymzim për opozitën. Berisha e mësoi shkresën e SPAK teksa denonconte nga Selia Blu korrupsionin e inceneratorëve sipas ditë orkestruar nga Erjon Veliaj. Erjon Veliaj, që mram ka kaluar nga studio në studio me presionet të tmerrshme ndaj medjave, sipas disa burimeve po bën gati valixhet t'ia mbath. Ndaj dhe unë u bëj thirrje vendeve partnere dhe vendeve të tjera të refuzojnë çdo kërkesë për azil politik të këtij mega hajduti. Akuzat e ngritura ndaj tij nga SPAK për privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani, Berisha i cilësoi si të pabaza dhe se kanë qëllime politike. Ndryshimet në rregulloren e kuvendit të propozuara nga Partia Socialiste janë miratuar në Këshillin e Mandateve. Gjatë mbledhjes në Këshillin e Mandateve nuk ishte i pranishëm asnjë deputet i opozitës. Ndryshimet në rregullore do të votohen në kuvend të njëjtën përgjatë seancës parlamentare.
Këshilli për rregulloren ka miratuar raportin për ndryshimin e rregullorës së parlamentit, siç propozuan javën e shkuar një grup deputetësh socialist, e vetme dhe me votat e tyre në këtë këshill, shumica e majt, pasi përfaqësuesit e opozitës nuk morën pjesë, hartoi raportin që i hap rrugë amendamenteve që do t'i çojë seancës plenare të ditës së njëjtë për të miratuar. Sipas këtyre ndryshimeve, masa maksimale për shkeljet disi në kuvend nuk do të jetë më 10 ditë, por 30 dhe 60 ditë sipas nivelit të shkeljeve. Sipas këtyre ndryshimeve, masa maksimale për shkeljet e diskutueshme në kuvend nuk do të jetë më 10 ditë, por 30 dhe 60 ditë sipas nivelit të shkeljeve. Nevojën e ndryshimeve të rregullore, socialistët e cilësuan si domosdoshmëri në kushtet kur sipas tyre opozita pa abuzon duke tentuar pengimin e punëve në parlament. Ata deklaruan javën e shkuar kur këto propozime u futën në procedurë të përshpejtuar në rendin e punimeve të kuvendit se kanë marrë si modele rregullore në parlamenteve të vendeve europiane. Monika Kryemalli ka publikuar disa pamje me dron ku thot se 15 hektar është harta e depozitimeve jashtë territorit të landfillit. Si pasa inceneratori ka marrë pagesa nga kompanitë të ndërtimit, të cilat vetëm me depozitimet e dherave jashtë kufirit kanë mbushur një sipërfaqe me 15 hektar. Ishë gretaria e LSI-s Monika Kryemalli ka firmosur një tjetër dokument si pasaj shtesë për inceneratorët. Kjo është komunikimi i pestë imi me institucionin e SPAK-ut, ku të cilat kanë bëjnë me inceneratorin e Tiranës, të Elbasanit, të Fierit, evazionin fiskal të 189 milion dolarve të kompanive të vdekura, të cilat këto para kanë shërbyer për të pastruar parat e Klodian Zotos dhe të gjithë skemës mashtruse korruptive të inceneratorit. Materiali, tha ajo, ka të bëjë me 155 metra katror tokë që janë mbushur nga koncensioni jashtë lejes së ndërtimit. Leja e ndërtimit ka koordinatat e veta dhe e gjithë pra. Jam shumë dakord që mund të lëviste me jame 10.000 metra katror, por nuk mund të lëvizi dot me 150.000 metra katror leja ndërtimit. Nuk mund të zhduken liqene dhe si përfaqe të tëra të mbulojnë dhe të ndërtojnë male të tëra me dhe. Pra, asë një gjë nuk është rastësore, por për kundrazi, të gjithë, është mbyllur i gjithë rrethi vicios që nga policia ndërtimore, policia bashkjake, lejet e ndërtimit, e gjitha me ratë të cilat e kanë mbyllur rrethin vicios të gjithë kësaj skeme korruptive që ka të bëjë. Pra, kjo është një skandal i risot. Fitimi për inceneratorin si pas Kryemadhit shkon në 500 milion euro, por mjaft fatura nuk janë prerë. Me aq para faturat datimore sa janë, është vetëm çeregu një liçeni i mbushur. Pjesa tjetër është e përkthyer në apartamente të cilat janë marrë në mënyrë kesh nga kompanitë e ndërtimit nëpërmjet institucioneve të padeklaruara. Për të arritur këto të dhëna, Kryemadhi tha se është angazhuar në metodologjinë e fondit. Droni i riaktivizuar ka përdorur teknikat bashkohore, ku faktikisht të regon një spostim të lejes ndërtimi, një abuzim, po themi, përsa i përket lejes ndërtimi. Për ballë medjave, Kryemadhi foli edhe për procesin e saj në SPAK, por shtoi se as asaj dhe as familjarve nuk janë sekuestruar dokumenta. As një pron, as e imi, as e familjarve të mi nuk është sekuestruar. Kështu që çdo gjë tjetër që është, ka lidhje me inceneratorin, që ta dini. Çdo gjë tjetër që dëgjoni, ka lidhje me inceneratorin. Ndërkaq, ish-kryetaria e LSI-s ka dëshmuar se ka një luftë të brendshme në Partinë Socialiste. Sot ne kemi konkurrencë midis Edi Ramës dhe Rion Velis, kush kontrollon SPAK-un, apo kush kontrollon gjykatat, apo kush kontrollon prokurorit. Njëri kontrollon prokurorinë e përgjithshme, tjetri kontrollon prokurorinë e Tiranës. Njëri kontrollon gjysmën e SPAK-ut, tjetri kontrollon gjysmën e BKH-s. Njëri kontrollon policinë, njëri kontrollon operacionale, njëri kontrollon grupet kriminale. Gazmend Bardhi, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka dhënë një deklaratë për mediat pas mbledhjes së grupit në kryesinë e kuvendit. Bardhi u ndal tek disa pika duke përmendur ndryshimet për rregulloren që majoranca ka dërguar në kuvend. Bardhi e quajti kërkesën e SPAK ndaj kuvendit një heqje nga fokusi nga hetimet për inceneratorin e Tiranës. Ai tha se kuvendi do të kthehet në normalitet nëse Edi Rama miraton tre kërkesat e grupit.
Deputeti Partisë Demokratike Gazim Dupardhi pas mbledhjes së deputetëve të opozitës është shprehur se këshilli rregullore së mandatëve miratuar në fshehtësi ndryshimet në rregullorin e kuvendit për të çuar nga 10 ditë në 2 muaj pezullimin e mandatit të deputetit. Në një deklaratë para mediave, Bardhi tha se majoranca e ka marrë e vetme këtë vendim, duke mos i dërguar opozitës asnjë ftesë për diskutimin. Sipas tij, kjo lëvizje e tyre nuk është asgjë tjetër veç një tentativë për të heshtur denoncimet për inceneratorin e Tiranës. Në një vënd antar të NATO-s dhe në një vënd kandidat për antar në bashkimin Europian, që një shumic në mënyrë të njanshme të ndërmarë masa që praktikisht i heq mandatin përfajsuesve të opozitës, përfajsuesve të popullit opozitar. Ky është një provokim i rënd ndaj asaj që ju keni parë gjatë tyre 2 muajve në kuvënd, dhe tregon dhe njëherë fytyrën e vërtet të regjimit të Edi Ramës. Bardhi foli gjithashtu edhe për kërkesën e SPAK-u drejtuar kuvendit për shpërsimin e masës së sigurisë ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha. Lidhur me të, ai deklaroi se është i gatshëm të votonte çdo kërkesë të SPAK-ut, e cila është në përputhje me kushtetutën. Gjithashtu ai theksoi se kjo është rruga që duhet ndjekur që në fillim nga SPAK për rastin e Berishës. Nuk ka asnjë oftim ne mi njohur përmes medias me kërkesën e paraqitur nga SPAK. Qëndrimi jon, por dhe i Zotit Berisha, ka qenë voton pro çdo kërkese që vjen nga SPAK-u në përputhje me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Unë e ftoj Edi Ramën ti përmbush kërkesat e opozitës, ka disa ditë përpara kohë që ne të kemi mundësi për të rikthyer në një seancë normale dhe për të marrë pjesë në votimin e kësaj kërkese. Përveç Sky dhe EncroChat, pritet që të zbërthejnë edhe dy aplikacione të reja në të cilat dyshohet se efektivët e policisë kanë pasur komunikime me element të krimit. Lajmi është bërë me dije nga ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili njoftoi se Europol është duke hetuar edhe këto dy aplikacione të reja që dyshohet se janë përdorur nga rallët e policisë së shtetit. Nuk janë vetëm komunikimet në Sky, ata që do të zbardhin ngjarjet kriminale në fund. Ministri Tauland Balla shprehet se janë dhe dy aplikacionet të tjera që janë duke u zbërthyer nga partnerët ndërkombëtar. Do të jem në një vizit në Europol në janar, pikërisht edhe për dy aplikacionet tjera, për të cilat Europol është duke administruar informacionin e duhur, pra duhet të ndaj me ju informacionin që formularit do duhet të ripërsëritet për dy aplikacionet reja. Deklaratën Balla e dha kur u pyet për vetpastrimin e policisë, ku deklaroi se efektivët do të deklarojnë nëse kanë patur komunikime në platformat nga grupet kriminale. Një mundësi që çdo punonjës policie të vetë deklaroj nëse ka pasur një llogari në këtë lloj shërbimi, kush e ka ndarë mendjen të punojë me ndershmëri në shërbim të qytetarëve të ligjit, do të vazhdojë të jetë pjesë e policisë shtetit. Kush i ka shërbyer me gradat dhe me uniformën e policisë shtetit interesave të krimit organizuar në këtë vend, duhet largohet dhe të përballet me drejtësinë. Mëtej Balla tha se edhe pronat e sekuestruara në SPAK nuk do të jenë në shitje, por do të vijnë në dispozicion të shtetit. Pasuritë e sekuestruara merreshin dhe nxirreshin në shitje dhe për fat keq ngajherë në shitje shkonin prapë ai që i kishte. Kjo gjë nuk do të ekzistojë më. Agjencia nuk do të shesi më prona tila, por do, nuk do të privatizoj, pra nuk do t'i, por do t'i përdorim më shumëti për këto qëllime të vënjes në dispozicion të institucioneve shtetërore, se për mua është dhe pa pranushme që edhe të kesh institucione shtetërore që qëndrojnë me qëra dhe ndërkohë këto pasurit këto t'i shesish. Në lidhje me rastet e shtuara të grabitjeve, Balla tha se janë një fenomen i njohur në prag të festave. Një operacion antidroga çuar në sekuestrimin e 500 kg kanabis në fshatin Tre Vllazër në qytetin e Vlorës. Droga e ndarë në 34 pako po transportohej drejt detit me qëllim trafikimin në Turqi. Në pranga kanë rënë 7 persona, ndërsa ka edhe të tjerë në kërkim.
Një operacion antidrogë është zhvilluar nga drejtoria e policisë së Vlorës, ku kapën rreth 500 kg kanabis në brëndësi të një furgoni e në prangaran 5 persona. Gjithashtu, uniformat blu ndaluan dhe 2 persona të tjerë që u kapën gjatë zhvillimit të operacionit. Drejtori i policisë së Vlorës, Ermal Muçaj, tha se furgoni u kap pranvijës ujore dhe se lënda narkotike e ndarë në 34 pako ishte gatë për të trafikuar jashtë vendit. U arrestuan në flagrant shtetasit. Idris Meminaj, 39 vjeç, banues në fshatin Tre Vllazën, Romir Meminaj, 49 vjeç, banues në fshatin Tre Vllazën, Emanuel Meminaj, 22 vjeç, banues në fshatin Tre Vllazën, Nertin Gjoni, 39 vjeç, banues në fshatin Babic, Giuliano Gjoni, 30 vjeç, banues në fshatin Babic, Laurent Likaj, 37 vjeç, banues në Vlorë, Altin Meçi, 50 vjeç, banues në Patos. Gjithashtu janë shpallur në kërkim dhe disa shtetas të tjerë, banues në Vlorë dhe në Tiranë. Për arsye hetimi, do shprehemi më vonë. Nga hetimet intensive të kryer në kuadër të këtij mega operacioni, rezultoi se këta shtetas veprolin në mënyrë të organizuar për të trafikuar lëndë narkotike kanabisativa drejt shtetit turk nëpërmjet rrugëve detare. Nga hetimet e kryera, policia tha se droga fillimisht përpunoi dhe ambalazhoi në një magazin në fshatin Tre Vllazër në pronësi të dy vëllezërve të arrestuar e më pas transportoi me makinë afërsi të vijës ujore. Krahas kanabisit të sekuestruar, uniformat blu bllokuan 4 mjete që përdoreshin për zhvillimin e veprimtarisë kriminale dhe 2 armë zjarri. Gjithashtu, policia thotë se operacioni është në vimësi, pasi pjesë e grupit të trafikantëve dyshojnë të jenë edhe 2 persona të tjerë. Vjen informacione nga ekonomia. Banka e Shqipërisë njoftoi ditën e sotme se fundi i vitit 2023 do të jetë afati i fundit për këmbimin disa kartë monedhave tashmë pa kurs ligjor. Sipas këtij vendimi, këmbimi i tyre bëhet pranë të gjitha sporteleve të bankave të nivelit të dytë dhe gjatë kësaj kohe nuk do të kenë vlerë të shtuar. Të gjithë qytetarët që kanë ende në dorë kartë monedha të emetuara gjatë vitit 90 duhet të nxitojnë të këmbejnë në banka, kjo sepse pas datës 31 dhjetor ata do të jenë të pavlefshme. Këshillin mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë në vendimarrjen e tij të fundit ka përcaktuar datën 31 dhjetor 2023 si afatin e fundit për të këmbyer pa kurs ligjor të gjitha kartë monedhat në vlerë nga 100 deri në 500 lekë, të emetuara nga viti 1991 deri në vitin 1996. Sipas këtij vendimi, këmbimi i tyre bëhet pranë të gjitha sporteleve të bankave të nivelit të dytë. Dhe gjatë kësaj kohe nuk do të ketë vlerë të shtuar. Gjatë viteve të përdorimit të tyre, kartmonedhat e emetuara kanë patur të stampuar imazhet e figurave të rëndësishme për historinë e vendit si Ismail Qemali, Panoli, Skënderbeu apo simbolika të tjera të lidhura me modelin e qeverisjes. Ndërkohë, vitin e kaluar Banka e Shqipërisë nxorri në treg prerjet e reja të kartmonedhave me vlerë nga 5 deri në 100 mijë lekë, elementet e sigurisë të cilave u implementuan sipas teknologjisë së kohës me qëllim parandalimin e falsifikimit të tyre. Në tremujorin e 3 të vitit 2023, shkalla e punësimit për popullsinë 15 deri në 64 vjeç është 67.7%. Gjatë këtij tremujori, numri të punësuarve gjithsej u rrit me 1.6% krahasuar me tremujorin e 3 të vitit 2022 dhe është rritur me 0.5% krahasuar me tremujorin e 2 të vitit 2023. Shkalla e punësimit në vendin tonë për gjatë tremujorit të tretë të vitit ka shënuar rritje me 1.6% duke rritur nivelin 67.7%. Të dhënat e publikuara nga Instituti i Statistikave flasin për një pjesëmarrje prej 76.1% në forcat e punës. Hendiku mes punësimit të burrave dhe grave është 12.1 pikë për shkak se grat kanë një përfshirje në forcat e punës me 70.2%, ndërsa për burrat ky tregues është 82.2%. E për llogaritur sipas sektorëve, punësimi ulet me 2.5% në sektorin e industrisë e shërbimeve, ndërsa rritet me 7.3 në sektorin e bujqësisë. Grup mosha 30-64 vjeç përbën edhe shkallën më të lartë të punësimit në masën 78.2%. Nga ana tjetër, përgjatë tremujorit të tretë të vitit, paga mesatare mujore bruto për një të punësuar u rrit me 16% krahasuar me vitin e kaluar, duke e përllogaritur në vlerën e 71.486 lekë. Sipas Instatit, profesionet më të paguara janë ato të administratës shtetërore si arsimi, shëndetësia, ligjvënia, mbrojtja, menaxherët e tjerë, ndërkohë që sektori privat i fokusuar në aktivitetet financiare, sigurimi, komunikacioni, bujësia e tregtia vijojnë të mbajnë paga në mesatare. Në këtë mënyrë, paga në sektorin privat është mesatarisht 22% më e ulët se ajo në shtet. Zëvendës
Kryesi i Bashkimit Evropian Peter Stano i ka dhënë një përgjigje të qartë të prerë Greqisë për çështjen e Fredi Belerit, ku Athina kërcënon me pengimin e rrugtimit të Shqipërisë në Union. Gjatë një interviste, Stano i bëri thirrje Greqisë të mos krijojë krizë të panevojshme në marrëdhënie dypalëshe, ndërsa thekson se duhet të zbatohet sundimi i ligjit. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano i ka dhënë një përgjigje të qartë të prerë Greqisë për çështjen e Fredi Belerit, ku Athina kërcënon me pengimin e rrugtimit të Shqipërisë në Union. Stano gjatë një interviste të dhënë ka qenë i qartë gjatë me Greqinë, duke i thënë se nuk do të krijojë krize të panevojshme në marrëdhënie dypalëshe. Stano thekson se në këtë çështje zbatohet sundimi i ligjit. Ne nuk hymë në mos marveshje dypalqe pasi kemi besim të kaftësia e aktorve, si do mos nëse aktorët janë shtetet andare të Bashkimit Evropian dhe shtetet që do t'jen pjesë e saj, për t'a zgjidhur këtë çështje në mënyrë që të ketë përfitim reciprok, duke zbatuar parime dhe rregullat. Në këtë rast zbatohet sundimi i ligjit. Ligji duhet respektohet dhe nëse ka dyshime shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe gjithashtu shtete si Shqipëria, i zotrojnë instrumentet dhe mjetet për të dhënë zgjidhje problemeve ose mosmarrëveshjeve të tilla në mënyrë që të mos krijojnë krizje të panevojshme në marrëdhënie dypalëshe, dhe të mos i ngrenë çështjet bilaterale në nivel unioni, si për shembull në procesin antarësimit, tha Stano. Nga 27 vendet e Bashkimit Evropian, Greqia është i vetmi shtet që nuk ka firmosur dokumentin e përbashkët për hapjen e 5 kapitujve themelor të negociatave, duke kërkuar fillimisht betimin e Fredi Belerit si kryetar bashkie të Himarës, por gjykoja në një vendim të marrë këtë të hënë hodhi poshtë kërkesën e Belerit për t'i dhënë leje që të betohej, duke konsideruar të pabazuar në ligj. Berlini zyrtare ka quajtur të papranueshëm pretendimin e Greqisë për të penguar rrugën e integrimit të Shqipërisë për çështjen Beleri, ndërsa gazeta Kathimerini shkroi se edhe Spanja po i bën Greqisë që të pranoj firmosjen e letrës në emër të Këshillit Evropian në Tiranë, në mënyrë që Shqipëria të hapë negociatat për tre grup kapitujt e parë. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me vranësira kalimtare dhe rreze dielli që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Ero do të frymë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 10 deri në 15 gradë Celsius. Kukës, 5 deri në 10 gradë. Peshkopi, 7 deri në 13 gradë. Tiranë, 10 deri në 16 gradë. Durrës, 12 deri në 17 gradë. Kavaj, 13 deri në 17 gradë. Elbasan, 10 deri në 17 gradë. Berat, 9 deri në 15 gradë. Korçë, 3 deri në 9 gradë. Vlorë, 12 deri në 18 gradë. Gjirokastër, 6 deri në 13 gradë. Sarand, 9 deri në 15 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin, të shoqëruara nga rreshje të pakta shiu, kryesisht në pjesën jugore të tij. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Ero do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 6 deri në 12 gradë Celsius. Podujev, 5 deri në 11 gradë. Skënderaj, 4 deri në 12 gradë. Pej, 7 deri në 11 gradë. Prishtinë, 5 deri në 11 gradë. Gjakov, 10 deri në 14 gradë. Malishev, 6 deri në 13 gradë. Gjilan, 0 deri në 10 gradë. Ferizaj, 2 deri në 11 gradë. Kalçanik, 3 deri në 8 gradë. Prizren, 6 deri në 14 gradë Celsius.
Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, miru takofshëm.